Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës dhe në fakt sot do të flasim për një instrument shumë të dashur për shqiptarët dhe shumë të shtrenjtë për sa i përket asaj që përfaqëson ndërvite lahuta në fakt, edhe pse duket sikur lahutën na kanë marrë, por gjithsesi e rëndësishme është që ne vazhdojmë ta konsiderojmë tonën. Jam me një ndër lautarët më të shuar, Yunus Delaj në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mersi. Yunus, besoj për ju lahuta është ndër instrumentet më shtrenjta që kemi si shqiptare, po jo, të kombit. Për cilë emocion të kjo. Po, normalisht po, lauta është i vegël shumë e lashtë dhe unë si malësori i mbishët këlmenit, unë e zgjetha atë lautë të varër për balë dhe pushkës, cili malësori ishin si një binam, që i kishte si një binam për të marrë lahutën për të mbrojt Trojet, dhe më thonë pushkën për të mbrojt Trojet dhe lahutën për të kënduar Trimave. E me gjitha të lahutën duket sikur na e morën, apo e shitëm ka qletë. Tani, e trautuam ne lahutën, a lahutën a trautoj nese. Nuk djetë kjo gjë. Kjo është një temë që është hapë paradokosh, në fakt. Vazhdon të mbetet ende konkrete. Ne po tretemi pak a shumë. Dhe nuk na ka as kërkush faj, por jemi ne ata që nuk kujdesemi për vlerat tona. Çdo të thotë kjo. Kjo do të thotë, për mendimin tim, sepse lauta është kaq e lashtë sa vetë krishnikët. Është kaq e lashtë sa që fishta i madh e ka shprehë në librat e tij dhe thotë lauta është kaq e lashtë sa që ne shqiptarët i lirët e pellazgut jemi ata thotë që kemi ardhur 2000 vjet përpara thotë ne shënojmë thotë 2000 vjet jetët këtu dhe slavët thotë erdhen nga shpellat Urale bile. Kështu e shpreh fishta, nga shpellat Urale. Edhe tashi por megjithatë ashtu siç më ne unë dhe siç e kemi diktuar me njerëzit që me specialistën këtu, atë nuk e kanë marrë. Bile nuk du të kistoj kjo sepse e kanë marrë, ne morën apo këshu. Ajo mund tjetë një instrument që ata e kanë të rëzgu ma e gishumë, por jo se e kanë marrë. Se nuk erdhen me të prej atje ku thotë Atëherë fishta. çfarë ndodhi? Atër ndodhi sepse ata Sepse kanë ne marrë. duket sikur lahutën e kemi si një lloj simbioze tonë. Lahuta dhe shqiptarët duket sikur janë simbiozë së bashku, po gjithsesi sot UNESCO nuk e njeh lahutën shqiptare, e njeh lahutën serbe. Jo, ajo mund të jetë një pjesë. Është, do të thonë, lahut mund të jetë lahuta, po jo lahuta e serbe, e lahuta shqiptare. Kështu ka ndodhur me UNESCO-n. Normalisht UNESCO është Si e pritet këtë ndoshta vendim të saj? un besoj që është pak e nxituar, sepse edhe ne nuk jemi thashë të kujdesshëm Pra që faji është i yni që si se kemi mbrojtur. patjetër nuk jemi të kujdesshëm për truet vlerat tona. Slavët edhe pse kanë ardhur, edhe pse gjetën lahutën këtu, aty në ju pëlqeu dhe nuk ka pas vite që mos bajnë festival lahutarësh. Unë bile kam kënë edhe është edhe një tub. Unë kam kënë në një festival të tyre. Pra festival serb. Pa tjetër, ata e bojnë, çdo vit e bojnë. Ndërkohë në vendin tonë nuk zhvillohet një festival Shumë pak, lahute. shumë pak, shumë pak. Ne kemi trajtuar lahutën si një vegël bashkëpëruese me koncertet për shembull. Me koncertet tiet një lahutë, u thon. Po nuk i kemi dhënë një Jo, rëndësi absolutisht. vetjake, po Absolutisht, themi, për absolutisht. ta shquar si instrument. E në fakt, flasim pak për eksperiencën personale dhe kontaktin personal me lahutën. Sa vite keni? Sa vite ka Jonuzi dhe lahuta? Jonuzi është i datlinjës 15, kurse unë lahutën e kam përdorë qysh 7 vjeqë. Do me thoj një jetë me lahutën. Një jetë me lahutën. Si ka lindur kjo dëshirë të Po, kjo? unë dhe thash, pra, e gjitha një lahut atje në murin e shpisë time, në atë balë murit kej qajgj, nëse Në asë qarë i është, son qarë është? tymnave që grumullohën, nëse shpia të ishin shumë të lodhuna,
Në më thonë, edhe pse gëlqirja ka dalë me sheku i sheku, kush është gëlqirja, për ta zbardhua atë, por varfëria ka kënë e tillë, që s'ka mujtë edhe kështu. Pra, tek një balë murit me qaqë, me blozë, po e afroj fije blozë, se që i kuptoj Për ta njëzit bërë ma më mirë. thjesht kuptimin e A, fjalës ashtu? çaj, po. Edhe unë fillova t'i bie. Ky instrument që ju e gjetët në këtë pjesë të shtëpisë ishte i trashëguar nga kush? Bravo, shumë mirë që dole në këtë pjesë. Gjyshim ka vdek 103 vjeç. 103 vjeç. Historia e jashtëzakonshme. Gjyshim. Gjyshi babës 97. Edhe po këta i kanë ra, po edhe baba i ka ra. Pra Dhe një dhona tradit është e gjatë. trashëgimi 3 brezësh. Tradit e gjatë. Pra, kjo ka 1300 vjetë që e dihun në shpinë time. Po mirë, ju a imponoi dikush këtë lahut Pa tjetër, nga pa tjetër. prindërit sigurisht Pa të tjetër, sa afërmit? jo, o pëse vëtëm ishin tre breza, sepse gjyshi babes, jala gjyshi, të më gjyshi babes, jala gjyshi tem, gjyshi jem, e babem, që kanë Sigurisht vdekë, e sa kanë trashëguar. 103 me 97 kanë vdekë. Baba ka vdekë, i fje me i është të gjithësësi, por elaj, të 90 vjetë që ka vdekë edhaj, dhe dhe më thonë, janë 1300 vjetë që Pasaj të duket shkurë. sikur nuk ju ndodhi asnjëherë Ja, lahutës. absolutisht. Absolutisht, unë s'jam nda, por për kundë razi, jam mundua dhe këte, s'ka rëndësi se kusht ta din. Unë kisha të nuë dhe në mënyrat e tjera, por këm dash mi ruajt. Fale dhe muzikantëve tonë, shqiptarë, që e kishim matë kujdeshëm, si Dritë Paqin, si Qezadeja, si në Tish Daia, që i kemi edhe Shkodran, me Edhe vjen shumë Kapedanin, me emra vjen për shëndetet e tjerë, në fakt. Kapedanin e Tolin të Shkodrës, e me të tjerë, si me dhanë si me Zefqobën, që ka përnu dhe në Shtetë Kulturës. Pra, ata... Kishin një kujdes më të veçantë ndaj këtyre instrumenteve, po thoni? Ishte Që shumë ndodhë kujdes. me artistët e sotë? Mendoni që nuk janë aq vlerësue sa duhet nda instrumente që përfaqësojnë trashëgimi kulturore për kombin? Qa të thëmë? Mendoj se keni thënë shumë me këtë përgjigje, për fatin e keq. Megjithatë, sa knejtësi ju kalojnë gjatë tyre viteve lahuta? Po, unë vërtet, kam lëviz në shumë venet e Evropës. Edhe që është në 73-in, kam kënë në festivalin Balkanik në Ohrë, të Jugoslavisë, bëhaj një festival dhe Balkanik. Je Se, shuar, pra. edhe, masanej, kam kënë disa herë, edhe në Kosovë, në ato vite që ishte kështu, në Turqi, në Francë, në Gjermani, në Austri, në shumë e shumë vene, Kryesisht për në shqiptarët Venecë, atje. sigurisht, sigurisht, në Venecë, bile atje kam kujtime shumë të shumë, sepse ishin shumë specialist të Evropës, edhe kom pas 22 minuta program vetëm unë. Vetëm dedikuar lahutës, pra ju Vetëm dhe të kurle lahuta. utës, duke folë për vlerat e saj, duke kënduar, kanë. A është e vështirë të jesh në një performancë me lahutën? Çfarë kërkohet? Disa rregulla teknike që mund t'i dim dhe mund t'i bashkëndaj me shikues. Por elementi i parë është njeriu, i cili... Pra, elementi i parë është njeriu që Duhet ka patur pasionin, aftësi pa, për ta mësuar. Pasion edhe aftësi, normalisht pasion A edhe është e aftësi. vështirë për ta mësuar lahutën? A Po, mund ta mësoj do kush do? kurso, normalisht që jo, por mësohet lahuta, se nuk është që nuk mësohet. Nështë se kjo është një shka si violina që i bjetë betë me gishtra, kështu. Pra, por ne kemi një dalim që bela po ta prishë i pyetjen, me serbet kena një dalim na, se ata i bjen me kështu, me bullin e gishtit. Edhe majnë, Ndërkohë ne po, edhe majnë kështu, kështu. Me kokë poshtë, ndoshta, Po, diçka, në një diçka farë kështu, mënyrë, po, po. e mështesin kështu, si vertikale, diçka kështu, kurse Ndërkohë ne, ne, po, e mështesin, do më dhe ne i bjen me këte këtu, por e zbret këtu, kurse ne i bjen këtu. Edhe e mështesin, gishtat i mështesin të këtu.
Ndërkohë në fund të bisedës do të kemi një performancë nga Yunus Delaj me Lahut dhe kjo do të thotë që kemi dallim nga serbët, pra për edhe për mënyrën se si Patjetër, ekzekutojmë edhe ndoshta një mënyrën, performancë me Lahut. edhe mënyrën e asaj, po ka edhe mënyrën e se si është Lahuta serbe. Ndryshojnë Patjetër, Lahuta patjetër. Në aspektin Ne fizik po si nga ndryshojnë simbolet. Ndryshojnë simbolet këtë. Ndërkohë që lahuta jon ka kokën simbolin e shqiponjës. Kokën e dhisë. Kokën, oke. Dhe që kjo është një dalim. Dhe simbolizon kokën e Skënderbeut. Për krenarën. Për krenarën e Skënderbeut. Me gjitha të... Ma shoni, kemi arë duke, ose duke mu shqiponjë, s'ka në gjonë. Por me gjitha ta dhe shqiponjë ndryshon. Edhe shqiponjë ndryshon nga... Pa tjetër. Pa tjetër, shqiponja jon... është ndryshim e të tëne. Në kohët e sotme, Yunus, sa e vështirë është për ta ruajtur këtë instrument? Po ne ka nik institucionet kulturore. Po thoni që nuk kanë ne, përkujdesje. Ne jemi në malsinë e madhe dhe nuk kena një dhomë ku të mlidhen artistet. Dhe po të vdesim ne, lauta ka vdek. Fylli, po, ka vdek. Konga a kapele, që i kemi pas, qiptelia ka arë shumë vonë në malësit madhe. A me ndoni së është një detyrë morale edhe artistëve si ju për ta trashëguar ndoshta brezit të ri këtë vlerë të pashoqe të kë brezi i ri? Një dojtë detyre morale? Po morale, ku një fete, ku janë gjurë me që mund të njopish një kombë? Arti dhe kultura janë gjurëm më kresore. Historiani, dërmani në mërë të unë, të këti, të këtjetri, në më thonë, të këta element e mërë që shkruan që banë. Pa mua nuk ka kume ditaj. Duhet edhe mbështetja, sigurisht, është e rëndësishme, pa tjetër. Pa mbështetje. Atjerë, si do tjetë ardhmja e lahutës shqiptare në kushtet e neglijensës, qeveritare ndoshta të institucioneve drejtuese, çfar mund bëhet? Ne duam ta ruajmë shumë këtë instrument. Qysh na pse kështu tretë duke vdekur njerëzit, duke lënë gjurmë, por duhet të trashëgojmë se përndryshe ato tretën komplete, s'kem çfarë të them. Si sillet breziri ndaj këtyre instrumentëve? Në përgjithësi, ndjeni se ka interes për të qenë në qasë e unë po e të proj pak, shpesh njëzit më thonë legendë. Sigurisht për vlerë dhe për eksperiencen që keni patur, ashtu duhet konsideruar. Po, unë vërtet, nuk jam në legendë. Unë kam të rashgua këto vlera, sepse e sa që dhe një hershmërinë, si të fola parë, edhe në kohën e kreshnikëve lahuta kakën. Kreshnikët. Duhet ju ndërpres vetëm për pak, pse lahuta konsiderohet më tepër një instrument maskullor tek ne shqiptarët? Femra lahutare, në raste të rralla, mund të kemi dëgjuar. E kemi patur në studio një, po, lumturi e nonaj. Po, kena disa, kena edhe një kilmense, edhe një kilmense që ka marrë pjesë. Edhe kjo është malësore. Po, gjithmonë janë të rralla, duhet thë, në raport me meshku që në përgjithësi janë... ushtrues më të rregut të lahutës. Nëse kemi lexuar, nëse kemi lexuar pak a shumë tek konga e Xhelxhel Salis nën plan, kur e motra shkon. Dhe i thot kujdes i thot. Kur të shkosh se se kanë me të provoku, thot. Kanë me dhën furkën. Kanë me dhën thot lahutën. Kanë me dhën disa gjëra me provoku, kështu. Edhe kjo, ja japin furkën se kjo veshët si djallë, edhe dënë t'i marrin hakun vlajtë. Se Gjerdi Selej ishte me nën plagë, edhe i kishte qohë bajlozi, i kishte dërgua që të me vishën në duel. Atëherë i tha kujdesu, tha se kanë me dënë furkën, po ti keme gjua furkën. Kujdesu se kanë me dënë këte. Çajto kon gruas për shembull. Po. Furkën për tir. Janë të ndara instrumentet për gra dhe për burra. Po. Edhe kjo i thon lahutën. I prun lahutën për ta vërtetuar nëse është djalë apo kjo era lahutës dhe iknoi. Po a ka një histori pse është e lidhur gjithmonë lahuta me burrat?
Po A burrat, dini ta spjegoni ndoshta? po në fakt se lahuta, po thëm i ka vajtua, po i thëm vajtua, po ka knu trimave. Edhe unë kam një diçka shumë originale. Në kohën kur Radio Prishtina nxirrte disa batuta edhe i thot Mixha, në batuta që shkëmbenin artistat. Po ishte është krejtë vërtet, i thot po Lahutën thot s'ka mujtë thot ta vras as kërkush thot, sepse krej Nikolaj Malizi, atëherë në atë kohë knjazi, i thot generalit të ushtrisë, ishte ngujuar në urnë e shanices, se kështu mund të flasim deri natë, jam thënë po ta Sigurisht shohim për gjë. ta përmbledhur pak. I thot po pse kemi të ndur xhanicës, si thot. Thot po kam met se s'mund vras lavtarin. Ishte ngujua, po ç'pun ka lavtari tha. Po ka pun sa lavtari. Sa vritet një, i thot generali, sa vritet një malsor, thot që i vrasin një malsor, a ju bën kanë, thot edhe malsorët ngrien. Pra vlera e jashtëzakonshme një lautari, në fakt Po, pra, ka që... piedestal duhet dhënë lautarit. Edhe unë mbi këtë bazë kam bërë një këngë, ndoshta po e kënaq, po ja Si lëm është? pjesës që të ta Performancës, interpretoj pa pak. tjetër. Normal. Jemi drejt fundit të bisedës, ama duhet ju pyes, ju po ja të rëshgoni dikujt këtë pasion tuaj në kashtë të ma? Vaj, shumë pak, që me thonë, shumë pak ka interes, ka saq, kur institucionit, se do të me dhanë dikush për tip një shkallë, do të dikush me të një mua, se kështu që, Nuk keni pasur asnjë shumë mbështetje sa pak, i përket ja, absolutisht. Unë jam, sot jam në pension, jam 70 vjeç, por 30 vjeç që është demokracia, njëherë, një peslekshmarrëse kam nga shteti, veç kur kam shku tek në individ që i ka edhe keq, që më thonë gjina, këj përna ashtu Ju e... vjen keq për këtë mënyrë se si në përgjithësi vendi ynë trajton artistët? Duhet bëj më tepër, besoj. A keni një thirrje për t'i bërë? Qoftë dhe për artistët e rinj që duan ta vazhdojnë një traditë të tillë. Po normalisht un kam Kaq kërkuar shumë disa vjeçare. herë, që të jepet një dhomë dikun, nuk pa flas për artistët përgjithësi, po një dhomë për të mësuar veglat, se mundet që sa është i Që vogël konsiderohet thellësisht e merr. shkombëtare. Mirë, po un s'kam forcë ekonomike për ta paguar. S'kam forcë ekonomike për ta paguar. As se atë s'po thonë ai se vjen shumë, po s'kam forcë ekonomike, do të me paguaj institucioni, do të paguaj me ble vegla, do të Pra, ka me shumë dhanë. shpenzime. Megjithatë, Po. Jonuz, ju vazhdoni të jeni prezant në kompeticione të ndryshme, apo jo, në konkurse? Në pjesëmarrje në festivale, në... Bordeaux shkojmë po vazhdoj Sa knetë patjetër. si ndjeni? Po sa drejtën shtire kam çita ta la, Nuk ju bëhet për ta lënë, duhet ta pranojmë. Nuk më bëhat, me gjitha ta, unë të thaqë edhe parë, se shpa e shojmë, unë të kisha dhanë fjallën, po unë mora taksi, për të ardhë Okay, rritu. kjo është e vërtet sakrifica e një artisti si Jonuz Delaj, i cili sigurisht duhet të përmendur pa tjetër. Mirë, pas pak ne do të kemi performancën e Jonuzi, unë dua të bëj një shkëputje të vogës, sa t'i japi mundësi edhe Jonuzit për të marrë lahutën dhe për të na prezantuar një material me lahutë, është sigurisht thellësisht shqiptare, ne duhet ta konsiderojmë përsëri shqiptare, pavarësisht fakti se si na e njeh Jo, bota, kjo është kështu shqiptare, që kjo... nuk do të kalojmë edhe tepër në ashtu. Aja Madje është ju si përmendët edhe instrument, disa dallimet që kemi si, nga pa serbët, tjetër, kështu si që instrument e ka pranuar, është ma kështë si në ambasadorin e këna dhe malësor, ambasadorin që nga profesion në UNESCO. Bëjmë një shkëputje të vogël atëherë për të rikthyer më pas me performancën e Jonuz Delajt.